Mundësisht me emra, zonja zotri, vjen Nana, Albana, Çika, Albina, Çika, Sidorela, Baba Bujari dhe grupi tyre. Hajde Albin, Sidorel, Bujar, Apite, o, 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 e mër Bujar. Po më doket kanë lonë që aty. Po rrin ti me mu qitu një herë. Mos mirë ti është. A? Mos mirë. A të pëlqen aty, a? A të lonë një herë në vend frontmenit kështu? Ku dush. Këta krejt që knojnë. Ku dush. Tanë jeta të shkoj tu i plotësu, tu i mush. Detyra jona është, m'u kujdes ma shumë. Ama, pas pari mirë se erdhe Bujar Kelmendi, a? Mirë se u gjetëm. Di jetë e tonë, sa vjetë u kanë bonë muzikë? Po bonë 30. Kom harru kur ja kom nisë, thuj, mëse... A po ulesh aty? Gitaristja bukuroshe, një familje muziktarësh, e nisin në mëngjes me këngë, uh, zamër, marend, me kongë, drek me kongë, bas drekës me kongë, mramje me kongë, a shkon qishtu Bujar? Edhe pak para gjumit. Të gjithë kujtojnë se është një jetë e tillë, por muzika te na ka sfidë. A sfidë? Po, qytetarët gjithë na vysin ose na thojnë të lumtë ju këndoni gjithmonë. Neve kem mundësi mi knu vetëm dy kongë, tretën fjalosen me veti, është kështu, s'është kështu. Edhe? Edhe këndojnë. Edhe faji jet Bujarit, pe ti e bone. Fajtore më gjithmonë. Babi e nis gjithë. A babi e nis qa? Babi e nis gjithë. A babi e nis? Po. Kritikusi ma i madh. Edhe në realitet ku ki minoritet ti me djalin tënd? Po, Tash e gëzojmë këtë Kosovën tonë që demokratike që më thojnë gjinia feminore ka përparësi edhe unë ja kam përparësinë. Ka të Krejtve. në shtëpi, unë e djali jemi dy, mirë jemi, ja kem shku parlamentet e qeverisë tonë, ja kem shku për gjini. E kem respektu këtë hak ligjor me plotni. A, faleminderit edhe e kujdes shumë mirë për këtë gollakasën tonë, thot gollakut, një gollakut edhe një i Dukagjinit interesante, ë? Ne më keni bo shpi, ju gollaku, faleminderit për juve. A je i lumtur? Po që jam i lumtur. E çka po don mo? Ja, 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 S'guxon me fol se 4 me 2 jena. A, po 4 me 2 apet, sille pshtille. Unë po s'postona këto falni jo. Nga ajo pjesë. Po nga këto për krajën time. Vesh ti mundesh me ditë çka he kone. Alban Se se të naimi. Si Alban? Mirë, mirë shumë. Uh, Kogja e vështirë, kogja sfidë, edhe me i rrit. Këta katër i keni, ha? Po, katër. Edhe A paka? Ha? A paka? Jo. Mirë, mjaftu shumë, po mos harroni se këtë herë Tita ju ka bo kumar kush i ka bo 10. S'po të ngën, vëlla se. A s'po ngën, ha? Nuk e kam për diçka, po U rritën shpejt e veç kanë fillu tash këto, që për shembull Sidorela veç e ka fillu rrugën e vete, shpejt kjo. Veç Bujari po tutet që në pleqni po jetë vetën e që ata e ka E kujtu ta pleqnisë në që për diçka tjetër. E, ku e keni njoft Bujarin? A? Ku keni njoft Bujarin atëherë? Po, Bujarin muzika na ka Ti këtu e rrethit Prishtinës, Po, a Makovc a Grashticë? Makovc. Makovc? Ky kish ardhë në Prishtinë edhe që ashtu merr gjëna tani dikur. Ta civilizoj! Po, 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 që shtu Po, them këtë student, Edhe ka ra, edhe, edhe ka ra pej, pej 2000 metrave atje nalt, Po, pej Rugovës, mirë, boll, kështu. A keni diçka atje nalt, a shkoni në Po, njërë? po. Po? A keni bo nej shtëpiza nej? E kem një, e kem një. Veç edhe kohën me pas. A, veç edhe kohën me pas. Veç edhe kohën me pas. Edhe tash vegjël i çojshim shumë shpesh atje dhe i theshim për 2-3 ditë. Atëherë na i leshim ka 2-3 javë dhe nuk kishin qejf me shku. Tash kur janë rrit po kanë qejf, po s'po kanë Me shku sepse ka ndryshu Po. kërkesa dhe mirë, kush është më e madhja këtu Albina? Sidorela. A Sidorela. Po. Sidorela. La. Sidorela. Po, Sidorela. E po bukur shumë. Pastaj Albina, a? Albina, Albini edhe Vesa. Albini, e? Po. Mirë, shumë bukur i paske rëndu kështu. Tamam e paske civilizu këto. Po, po. Se unë ti jemi gollak, çka po dojnë ata? Po, normal. A? Menojshin që vetëm këta janë malsor. Ka dhe malsor të tjerë në Kosovë, le dihet kjo. a? Në Rugovasit, në Rugovasit, ne jemi civilizuar përpara gjithë Evropës. E në Rugovës mund të jetë kur një muri, na këtë jemi në Ledi. Kush je mëri ti? E unë jam kunata Albanës. Alban qysh je, e je mirë, më falë, Bujar Alban, se s'un erdha me juve, se kesh një gatu, një pite të qitë. Që? Po e po se unë me tikë për s'pujtëm. Unë me tikë për s'pujtëm, pa di hova. Ja, po e ti e di që së një kërë së një, një gjithë mas juve ka një shku. Të je pështet për masa. A që ka hjek kjo Albanës, me këto. Me këtë Bujar. Se s'han ke gjithë shka? Po. Po të qitë pite e flinja që që shë zga. Po, mos vet. E Albina në qanë ka Albina? Albina, Albina, që a pëti, Albina ka në Albina. Po. Se a, a, nuk e di shë në Albina, Albina, a di të dul Albina. Albina. Një me ku ka konë koha Albinve, se dhe Albin Kurti Po, atje. po, në qatë kohë, din. A, Albinve, Albinave. E si Dorela? Si Dorela. Si Dorela. Që? Po t'ja qëllova laja pak miki për sa li. Cila Alban, ti? ta kum demi boj me ngjyrë ti flektë e zeza se ti qysh po dallohesh shumë për ty. Krejt atë zeshë. Kjo, kjo është për me smirat mësysh familje, se familje mrekullueshme ke i kalon flektë e bardha me smirat mësysh, a se kisha të mësysh ndaj Për me ndryshua Po, pak. bash. Me. E ti? Kështu Unë si, e veshë si, një fustan të kush, tash bo mi kuq e zi. e ti si kunat, çfarë e kon me, në raport, a i keni mua, hiq, a? Ja, ti be kur, në herë adin kur shkeshin këta në koncert, unë jam shisha atë përrin, që me ba. A veç o Se borën? këta krejt këngëtarë, i që shkënojnë, që kënën Albana kur që së Bujari. A, po, a? E Albina, Albana si ka gose, Bujari aty normal Mos e po të nim Bujari. Si, sigur? Po të nim Bujari çka i Ja vallahi këta let, ky let shitet sa dën. Po jo, mos me ka Albana Bujarin se kish njoft kërkush. Sonte s'të kje me mu, sonte. Jo veç Edhe edhe mos i shkon në... Bujari. Bujari, Albina si shkon. Po një si shkon. Ama le të thët Bujari shka dën Albina ka ko pej nane. A, Albina Po, Pinone. Me zo, Prej dojve. komplet si nona vet. Kur u në fillim, a kënaj ke kjo kur erë si nuse? Jenë fillim ako pak si e marshme, Po? a di deju qel pak. Kur qel? Po da kur ke dashtë dhe të tëna na i kena kry me ta. Kur si kena marrë kërkan, s'ka pos nevoj. Po. Këngëtar këtë shtëpi kena pas. Dhe janë si I madhe vete. i vogli. A qaldes shumë ato, zëtë për nduke të pesha, ku ku mara. E ti për çka e kon, me këcy aty? A, unë e ti e dim gjithmonë, stop, oh! Oh! Ma mëri se po qko! Në dreqit, ham bujar, po bujar se gjithë sherin ta kupton, të gjithë, sa Ole dreq, kesh për mu, sa herë që sonaj. më dalë të ti, o, kuku. O, bujar, Kështu kur fol kesh për mu. A vërtet, ju edhe unë njohët si muziktarë dhe vazhdu t'jetën si muziktarë. A, Albin? Bash është. E, kush e, ishte më insistiv që me mbajt, e, se në ditët e vështira të Kosovës, në realitet gjithë familjen edhe veten e keni mbajt me muzikë. Po, çashtu është. Bile ka qenë e bukur ajo kombinimi juaj edhe me Afrim Sadikun e me Gëzimin e me Po. gitar, sharki, çifteli, diçka që Me ma tepër me motiv kombëtar ka qenë në atë kohë. me motive kombëtare. a? Dhe normal që u kanë shumë vështirë në atë kohë me majt muzikën se. E, e fëmijët kush ja u kqyr këtë shtëpia kur shkojshin? Po, në atë kohë këta nuk janë konë hala. Akoma s'in kon, a? Jo. Po, une... E në kohën tani kur ka lind si Dorela veç e pa ta ndërpre unë një 7 vite. Të na i katër. Deri sa u rritën këta një Deri sa u herë, rritën. po, U rritën këta, u rritën edhe Bujari edhe Krejt për një herë. Jo, Ne mojmë në fëmijë kur jena konë verës, ma shumë kena nejt vetë se sa me ju. Po, shkaku nese, i ama unë po sigurisht flas për atë periudhën se janë konë ma të vegjël. se Impenimet. Si Dorela deri sa i ka bo 7 vjet, ti e konë ma e vogël, Albini, tani Vesa dikur. E, dëshira juaj ishte e lindur në Albina me këndu, apo? Ë, Nuk ja u kanë imponu këta, ja keni Jo. me kënu, ja kur qysh. Jo, asnjëherë, për Në asnjë shembull, Albini studimet ë, nuk është në muzikë, është drejtim tjetër, është jurist. Në Jashtëm. Jurist i jashtëm. Do me thonë profesion të babit edhe të mamit, muzikën babi dhe mami e kanë vetëm për hobi prej qefit, nuk na kanë imponu asnjëherë, po unë edhe Sidorela kemi vazhdu studimet edhe në fakultet. Në fakultet. Sidorela, jeni në? Unë tash eh, jam master në drejtimin e muzikës pedagogji e përgjithshme. Pedagogji e përgjithshme, profesoreshe e ardhshme, a? Kismet. A, a të ka pëlqy ky profesion, a, a tash, Po, edhe, edhe të kënduarit trashëgim pe në të dy anët. prej mamit e prej babit. E cila fillut ma përpara apo bashk? Se ju në realitet shifet që keni këndu, A kur di- është bashkangjit gjithë familja, gjithë shtëpia interesant ajo. Këta nuk kanë pas edhe ku me ikë nas, ju kemi imponu, po nashta një farë mënyre ju ka imponu. A, Në mënyrë indirekte. Po. Ka interferu. Në kohën kur këta kanë qenë të vegjël, E din situatën që ka qenë, ma tepër jemi konën në shpi, për shembull, edhe une, Bujari, vllai i Bujarit, motrat e Bujarit, vazhdimisht në atë kohë, s'kish çka me bo, u nalke rryma edhe tënë kohën muzikë. Janë rritë me muzikë tënë kohën edhe e kanë vazhdu qatë rrugë. Absolutisht, në gjene futet ajo, edhe shkencërisht, a, Albin? Po, na kemi fillu shkollën në piano, kemi fillu krejt si ne katër fëmija. Vesa e di kur ja ka nis, nuk e kena marrë vesh kur e ka lon. A nuk... kur e ka nis, kur e kena regjistru, e kem dit, po mas katër viteve më duket, nuk i pëlqejke shumë piano, filloj me instrumente tjera dhe do me thonë, Ka... Pse, filloj me piano, ato nëse keni marrë...